3.780 ushtarë të cilët nuk kanë kryer do të shërbimin e detyrueshëm ushtarak në periudhën e shkatrimit të ushtrisë në ngjarjet e vitit 97, do të përjashtohen nga ky detyrim ndaj shtetit. Nëse parlamenti do të miratojë një listë veçantë për këta të rinj, bazuar në amnistinë e vitit 1997. Sipas këtij ligji, shteta si shqiptar që në ngjarjet e marsit të vitit 97 ishin të inkuadruar në njësi dhe në repartit e forcave të armatosurat e Republikës e Shqipërisë si në shërbimin e dytyrushëm ushtarak e që pas këti muaj nuk e kanë kryer apo e kryen kohën e betur të këti shërbimi, do të preashtohen nga kjo detyrim. Kjo ligjë letëson gjithashtu edhe kartotekat e degve të mobilizimit nga dokumentet që mbeten pezull për pa mundësi të zgjidive të ankesave të vazhdues me të shtetasve, kur dokumentacioni në i pjesë të madhe të reparteve në atë ko është asgjesuar.